Lunion Bunor Krasniqi. Sot kena bo një video që është një challenge, Lie Detector Test, për bjanë që është atë që atë duren, edhe dënorë të ma bo një pyte, edhe dënorë me thonë vërtetën. Fatë këtë cësh, nuk e kem atë pajisin që është me shti duren, po... E kam në salu në iPad. E kam në salu në iPad, besoj që bënë. I don't decline. Do të me thonë a mirë është jesë se në du është me thonë, please. Do you love someone? Yes. Complete. Okay. Sa randonov dikur. A dhe ti? Përti ka mështë. Scanning. Dënë ti në ikonë. Anë gjithë! A një se se mërë dhe është. A dënë ti në ikonë, të thuj yes, no? No. Në e këmë shëpë, në? Nga shëpë, nga të dënatë një sufi. Në? Je konë të jësë me revolje. Na e njësën patrullë për të shpjër jëton. Rruga Sarajeva, kodra të rima. Po. Na e njësën patrullë. Jem të obligum të arrestojmë se e konë me revolje e qonë. Po, vlo. Puna nuk u puna. Nuk u konë revullja jam. Unë e ti kujna konë, në qonë të tonë. Ma u konë qonë tonë. Për vërtej të një më konë me motor. Ka e të? Me motor e ti që e konë, për patrulla jonë në njësë për të shpia jote. Për vla, për me veç këso jere me na fojë, se type nuk u konë qashtë të, fojë nuk u konë në junje. Unë e revullja nuk u konë e jam, ja. Nuk u konë e jam, ja, që konë e jam, ja, donat. Ti e rëstum, donat, për këtë moment e patrullo unit për të shpirë jute. Allo. Allo, në shëndetje. Unë e motra dhe nortit. Por, no? Më falë, kësë ka posë falë. Urna? Ne me interesion se na im shteta a kohë paj atë shkohë, kur të kohë revullet, po pa jene konon i nuk uvoj më ndrishtë. Po veqa e rënë e fanja be? Po da? Veqa e rënë e fanja? Po da se tjam ka të tëtej? Po thëm veq se sa herë e fanja? Nuk uvoj me jako a qirë, me jako a qirë, kur të ajtë jam në revullet? E Sovjetburg? Sovjetburg? Unë nuk mëj dëna dhe ikë për shpis. Go polici, veç pak. Ti kem të interes gjota. Nese barqas ke me ikë, ti ki 6 vjetë borë. Gjose, nuk ikë dërgjohër vetë, ti ki 3 vjetë borë.
o nuk më më dërzu në më dhëtë me ikë, kërkoj folja. Po e vërtet, po puna hon që ata më kanë kërcenu se me motrën tem e ka ngucë. E nuk më pot fajë. Po e vërtet, të kje që pëthën një. A më puna hon që qka nësa i kishë po të regullja në kishë gjuhë. Për kesh vujt denimin, po aje kesh vujt denimin e në kësha vujt dhe lejën mi kry. Së për shëtë arsëshme. Tërna, onë e ty për të këtëj të të për onë, ty në kam dhëtë kjo fa, ty një ku me revullin në shkua. Unë në për përgjën të betan, a që për të këtë të të ose të kjo e tëne. Ty një ku me revullin në shkua. Ja, i të sëna që shmëndësia me pagu burgën? Që ato në të ndodhë me arrestu? Sa e së shkërku që mama që i të vlonë? Donar që të vazhjeta rëfonja të tonë? Donar që se ka posë qëndë, për një dësi viti ja ka jepë. Donar që ka posë qëndë me mi, jepë jepë një të dhime të forte. Ok, dërgëme. Po, veç më falë dhëtë me dënu dhe andën. Edhe aj dëndën, aj andi i ka posëvaj, su po anaj kërku shumë ma gjithë vlohën. Mu s'interesan. As mu s'om interesan. Revolja për të shuë që të qonë dënartë, ka po me të shuë dënartë i që vikë me vatatë kajtë. Pë ato du në arrestu mërë vesh. Ani, me qka dush lidhëm? Me qa më lidhëm? Me qka dush lidhëm? Qka dhe në ti? Me qa më lidhëm? Me qka dush ti? Me shtetë më fjellet. Me të të janë shtetë. E di që është ti të shtetë? Tati. Tati, ani të patrulla dhe ti e fondon. Ani, ani. Shtimi e mund bërgë e jo vlonë të emë. Vlonë në kina më të shtimë bërgë. Për jo vështë gu të ufshet. Okej, patrullën unë të shtë shkja mund. Ane, s'kina më... Ma... Ka me një minut, prisja më rinë në shpiju. Ane, nëse dojnë me të nua dhe vlonë të emë, të dytë keni më ratë në unë. Qa? Urna. Dona. Fal. Patrulla e mirë? Po. Pyesha njëm të ikë, son rri. Okej, për të përën, të përën. Vëndë këmëjtë. Dona. Dona! Rëto, zamë, rëto, janë isi me kojtë. A përshë farmu të reki, mire ka më letërën. E disha që prank, si të shesha të kesh, edhe ma që i mollet si anis. Kja, ujdo. A fajndire shumë bilotrime që që 2 video të i bu kë, do më thonë që 2 video këtë foltina e më të bu. A kime thonë a i shenë për video? E, fajndire që më kaftu dënartin këto video, e prejë shumë video tjera bashkë me dënartin.
Kismet bir. Faleminderit shumë, hey, të përshëndes, më sulon. Se ke ide që është të mu drejt të rupi? A, po do me kryfa... Edhe ati ku e kom ti që këma po prem? Se dje, sënë në televizor e kom po how to prank my sister. Jo se kom përshëndes, u bu valla. Qyrë se dite, bro. Po prej fillimet e dita. Edhe? Që u tute? Se... Edita dhe Leonard edhe qa po të emir e a luft e a zonin. E pse u dute? Se menova që është punës he... Do më thonë me dine e hongë shumë kesh këtë prang edhe shumë për mjenë gjëna për momentin. Qyshe po të dhe jë, kemë gjendje me mojtë burgë edhe kje për vlonë e vetë edhe pse kur shtu zdu këtë shumë dëmës. Së të hërte të uasë për të imam dhe Medina. A ditë pëse kja ajo video? Ajo video kja për me distract you. Për me bu që të prank. Për shtonë të këmë thonë hajtë e bujnë asit video kështë mundu të marajtë që ty me mundu prank. Po ju të i ditë rrugë është dhe mu dritë. Po të besojë, në po të besojë. Shumë po më besojë. Medina me në dze, ma mu me në dze, dhe së trupi e me din që ka jekë për me qëcu. Të me thonë mu ka e dhu te i për shumë. Se... U këmë prank ju i mirë, edhe i lëmë ju në farmu të rekëm se kënë gjendje që këmë prënë qëtë rëzë dëmë nëjtë kështë të tërë. Kef, pa? Të u zemë. Në më thonë mu të rëmë kënë gjendje me mojt burgë edhe kje, visë që vloj vetë mësë me mojt burgë. Në më thonë kur hish, për kallë dhejt drejt që kur hish, së këmë besu që më dënë qëka shumë e dina, mosë dhe vërte të ua. A përshë, ta që këmë vërte tu që më dënë. A përshë e përshën. Amo... Ju e dini kësho boba për prenga këtë. Po, me shprezi tjerëte. Ndo me thonë, me dina, ko njetë, qa ki njetë me bu? Prenga. Ka të zatë në video. Në shëta e ti në tube. Dhe me thonë Medina kam janis më bu prejnka edhe mu. Prejnka që mi bët Medina, Medina i njëzën me telefon të bet, mi qënë mu, edhe editoj, edhe editoj mirë e i postoj. Aste një kalëzë Medina drejt që aste një prejnk të nanë, në qanel të unin, nuk u bu fake. Se kejt po menuin që challenge prejnka t'jom fake, e kum po Medina në tuk i shka jarë, po, me dina allën e kim që në rast e serjuze në u kishët. Unë me dina që ashtu i jenë që shirëm si të të më kishëm. Si të mësë vetë, veç pa e, shme thamë, pa e në gjëzu, kom do që me abu në prengë shëpë më nëshë, po së më isha me nejtë pa kishë. Dhe me thonë, unë me dina jemë asë tipa që së mujna me nejtë serjezë. Edhe pse kitë prengë nuk e ka ditë me dina, asë nuk e ka menua të senë, më në gjësë i kishë po në search, YouTube që apo me dina që e këm bua të how to prank my sister se të lash me këshu na ide po në fakt që të ide më kon tu lo mërë zina më lo tu lo zdim ka rohë men edhe thash pëse ju jo kjo është tjetër do me thonë jo ko njerë të e put që këshem kam preashtu për shkullë për thash stani për dhe do me thonë se a kesh një edhe këm thonë dhe këtonë. Faleminderit shumë që e keni këshyrë dhe në fund, në bëni 1000 lojka nëse dëshironi me dina më bu mu një prank, fire. Përse shtira më bu mu prenka, se një baba. Po ju se ta kjo këmë veç për prank, për sta. Po, bëma një follow në Instagram Donart KK Rasnici, edhe... Jo special seq. Se se kam lap tuk në me telefon në delke gjakun. Se janë një nësoj, ku shko më të rëbotë në kallë, që kjo pëpike. Faleminderit shumë alë njerë për Leotrimit, që më një mëj me buqë që të prangë. Faleminderit shumë Leotrim. Leotrimi. Leotrim. Faleminderit shumë që e kështë dhe i fund, shqipi video në rollës, ju duat gjithve. Faleminderit shumë që po më ndimani dhe po më përkrani. Puthje nga la njerë që i bugurë.